Ali soldat të dërgoj si të merrin shumë skine dhe arma pa parë gjuar shumë diamante. E para, shkonin tek eventet, shikonin ndonjë gjë shpejta ju pëlqen apo jo. Unë po i shikoj tani. Më shumë ka të gjitha më pëlqen kjo që unë mora këtë skinin. Edhe qofse ju keni kokat, do të thot harta të inkubatorit edhe ju nuk ju duhet, bajni se mund do të po bëhet të gjithë inkubatorit e vjetra po bën përsëri. Kështu që tashi në parashikojnë në 15 maj do blihet ky skin me këto. Këto merren duke luajtur me shok. E në 15 maj do jepet ky stil. Nesër do marrim këto. Tani, në komente do kemi një super kod në orën, për ta shikoj. Tani në orën 8:30 do të kemi një super kod, po të shikoj një herë këtë vitin. Si janë këto rrobat e mia këtu? Shikojnë me vëmendje. Nuk i kam shkuar, prandaj po ju them se ti shkruani me vëmendje. Dhe këto robët janë marrë pa top-up dhe pa asgjë. Vetëm duke mbledhur disa diamante dhe duke spenzuar për këto robët. Shkojnë. Këtu kam powerups për gjithmonë dhe këto. Kam 27 topa kubi. Tani, shkoni tek Lucky Royal. E shikoni a ju pëlqen do e gjë. Unë nuk e kam shkuar këtë skinin, kështu që pa shoh të tjerë. Dhe kam këtë skin. Se kam. Petko shkine, skine shky. U mora këtë. Këtu dhe kjo inkubatori mora këtë. Me sa po shifrin kjo inkubatori vjetër është për sëri tani. Se din të gjithë. Të gjithë ata që e lusin më përpara. Si unë. Ka lartë dhe moni, po. Nuk dua të argjoj diamante për këtë pecë, nuk të dëzohen një këtu. Kë mund të për të shikoj që arë bënë, ama Mindbender nuk është shumë i mirë. E shikojnë. Skill. Kë bënë një 20 damage më shumë. Tani, mos harroni të bëni subscribe, like këtë video dhe të më bëni follow. Shkoni tek about dhe të më bëni follow të gjitha rrjetet sociale dhe miru pafshim çuna dhe mos harroni në komente në orën 8:30 do të kemi kod.